janë 12 dhoma dhe një derë, me të cilën përballet për 60 minuta, krye personazhi i baletit kontemporan, Elkion Meraj, i cili personifikon jo thjesht artistin, por njeriu. Kjo është për mua shfaqje e dytë në gjithë karrierën time artistike në Teatrin e Operës së Baletit që unë prekem gjatë interpretimit tim. Do me thënë, më kanë dalë edhe lot gjatë interpretimit, do me thënë njeriu i sjell gjitha gjendjet te vetja vet deri në fund sa gjen forcën për të ringritur dhe për të vazhduar përpara. Sa herë që dera hapet, nën kupton kalimin nga një gjendje emocionale në tjetrën, ashtu si rrugtimi vet njeriu. Pjesë e performancës skenike janë dhe muret, me të cilët balerini shpesh përplaset, herë dorëzohet dhe më pas gjen forcën brenda vetes për t'i kapërcyer. Dhuna në familje, bullizmi, frikrat e njeriu, inspirimet gjatë krimtarisë ishin tematikat baleti Dhoma 12. Dhuna ndaj familjes. Do me thënë, dhuna e mashkullit ndaj gruas vet, por që përjetohet edhe vazhdon si trashëgimi kur është edhe një fëmijë mashkull në familje dhe ka një motër. Dhe ajo trashëgohet. Balerini Elkion Meraj, së bashku me trupen e Teatrit të Operës dhe Baletit, zbërthyen dramën e qenies njerëzore. Subjekti gjen frymëzim në historinë e gjeniu të muzikës italiane, Enzo Bozzi. Spunto është marrë nga kompozitori italian i cili është me aftësi kufizuar dhe është pianist, Enzo Bozzi. Është marrë, do me thënë, gjysma e kompozimeve janë marrë të ti, dhe spunto kryesore është marrë nga albumi Dhoma 12, sepse a i ka një album të tjilë, ku është marrë edhe titulli kam përshtypjen, dhe të gjitha fenomenet që trajtohen aty, a i ka shtjeluar dhe i ka shpjeguar shumë mirë me kompozimet e veda në piano, dhe thot një gjë që dhoma antipatike, a i që unë, do me thënë, aftësin e vetë që nuk mund dhe ti që ti bëjt gjitha gjonat, më ka bërë mu që të kuptoj që jeta nuk është kopë, është apsirë. Ndaj kjo apsirë duhet mbushur që ti t'jesh një lumë të për vetën të atë dhe t'gjesh pikërisht atë pikën që të mposht është frikën për tesë për para. Por tek sa e vë të zgjedhësh në vështirësit e fenomeneve që paraqesin dhomat, a i thotë se më vështira është ajo bullizmit të cilën thotë se e ka përjetuar edhe vetë në lëkurë. Cila është dhoma më vështira? Faktikisht për mua, dhoma më e vështirë është bulizmi. A, shumë e vështirë, edhe faktikisht aktuale. Ajo është tema, kam përshtypjen që nëse prekesh në fëmijëri, gjithë jeta jote shkon ashtu, po nuk e gjetë ferë në forcën të vetja për ta mposhtë frikën dhe për të rikthyer dhe për të bërë më i fortë se në ato momente kur shoqëria të ka vënë poshtë. Edhe pak bulizmi, ndoshta se unë kam qenë i shkurtër faktikisht, edhe në shkollë më kam pastir gjugji. Edhe nga kjo ka fillu, të gjithë shkolla thirrte gjugji pastaj, se ngele. Kjo shfaqje riktheu koreografët Manuela Hasani dhe Ezdalin Gorani pas 10 vitesh në Teatrin e Operës dhe Baletit. Pjesa për Trina Tresht rrëmbeu vëmendjen e spektatorit, çka i bëri të reflektonin mbi vetë qenjen e tyre.